Moj i madruša mi Ramazanit, eh čudiran dodin Ramazan, šeitanët bijen në lakun e litareve të këti muaj të shajt. Agjërimi shuan çdo zjarr të dëshirave e lakmive materiale dhe trupore. Pasionet boshem pihen, ngrin. Fuqia dhe forca tashmë i kalon shpirtit që prindrit rrugës qellore. Luftën e jetës armiqtë të tu paksohen dhe forcat e tu ashtohen. E sa shumë shpresë ka në muajin e Ramazanit për mëkatarin. Monotonia e jetës tashmë ka ndaluar. Zemra është kthyer në kthjellësinë e saj. Zëri i përkushtimit dhe i besimit skuq horizontin e këtyre ditëve kaq të shenjta. Dhe engjujt ngrenë lart në qiell veprat e mira të agjëruesve. E shpesh sa shynor rrethon gjithësinë. Në Ramazan ka veç zemra gjërusisht të zbutura e të dashuruara me Allahun, krijusin e tyre. Syt e atyre që luten gjatë namazit të natës janë të përlotur. Mëkatet e të penduarave janë falur. Apo dëgjoni, Zoti është mëshiruesi, falësi më i madh. Fytyrat e besimtarëve të agjërushëm se që kanë njënur që kur nuk mund të kenë të gjithë. Njënur që ndriçon fytyrën e tyre. Po, fytyrat e tyre shëndrisin. Fytyrat e tyre vetë Zoti i ka zbardhur, i ka ndriçuar. A i kini vënë re? Ramazan shtrohen sofrat e mirësive dhe begative hynore. Gjithkush është i ftuar, askush i përjashtuar. O njerëz,
për gjigjën e thirrjes së Zotit të gjithëmëshirshëm. O zemra të buta, o shpirtra të dashuruar me Zotin tuaj, nxitoni parajsa ju pret ju që i përgjigjeni kësaj thirrjeje. Sa keq për atë që e refuzon ftesën, sa keq për atë që i kthen shpinën thirrjes së Zotit.